Segmenti nacional që lidh Shijakun me Durrësin po shkon drejt degradimit të plot. Ndërvite në këtë segment nuk investohet. Ndodhemi në rrugën Durrës-Shijak, konkretisht në aksin rrugor Rashbull 4 rrugët. Ky aks rrugor, siç shihet edhe nga pamjet, është i degraduar pothuajse në të gjithë gjatësinë e tij. Jo më shumë se 5 kilometër. Ky aks rrugor është i frekuentuar nga makinat tonazhit të rënd, por në këtë aks rrugor shtrihen edhe dhjetra biznese të cilët tregojnë se dita ditës po shkojnë drejt falimentimit si pasojë e degradimit të këtij aksi rrugor. Përveç emërtimit, asgjë tjetër nuk ngjan me një rrugë nacionale. Jo më gjatë se 5 kilometër segmenti rrugor është lënë në harres, që prej ndërtimit të autostradës Tiranë-Durrës, rruga Durrës-Shijak duket se është anashkaluar. Asfalti i hedhur dekada më parë po shkon drejt zhdukes. Këtu prej vitesh askush nuk investon. Gropat janë aq të mëdha sa që makinat thuajse mund të fiken. Marrum, skalojm dot. U shkatrum. 700 lek taksa paguim vetë shtetit për benzin. Tu çaja sti gjari për ditë nga gropat, nuk kalem dot. E të mërshme. Puna në kara vëdhëm për rrugës. Ne paguim taksa, paguim çdo gjë shtetit, punë nuk kena, vëdhëm për rrugës, shmangin makinat, shmangin gjithë. Kjo rrugë nuk është vutë dorë ka 15 vjetë, ka 20 vjetë. Ta lejmë betonin, shtrojmë rrugën. Mos merren shumë me beton. Vejnë qik dorë këtu. Se në rarë mojtë. Shmangja e dëmtimit të asfaltit në jo pak rastë është bërë shkak për aksidente. Sa e vështirë është të qarkullosh me automjet? Paqe vështirë sa që s'kine që bëjmë, do e në dëduru më kalu këtu. Sa të duash, plot vështirë si asim. Për ditë të gropen, inshallah rregullohen. 7 kilometra rrugë gjithë afizotit. Turp. Nuk është as në ju me automjetin. Ora vështirësitë nga mundëshme ekonomike, rradh parë, kohën rradh dytë, stresin rradh tretë. Në këtë aks rrugor drejtuesit e automjeteve tregojnë se janë shënuar aksidente fatale si pasojë e gropave të mëdha në çdo cep të rrugës. Mungesa e ndriçimit gjatë natës ka bërë që dhjetra automjete të humbasin kontrollin si pasojë e degradimit të saj, duke shkaktuar kështu edhe dëme të mëdha materiale. Rehabilitimi i rrugës do të sillte më shumë zhvillim për këtë zonë, pasi në të dyja anët e saj shtrihen dhjetra biznese.